Kam mbi 550 fëmijë në mbar botën, dhuruesi spermës urdhërohet të ndaloj rrezikon të gjobitet me 100.000 euro. Një holandez i cili dyshohet se ka lindur më shumë se 550 fëmijë në mbar botën përmes dhurimit të spermës është urdhëruar të ndaloj. Burri quajtur Jonathan, një 41 vjeç, mund të gjobitet më shumë se 100.000 euro. Nëse përpiqet të dhuroj sërisht, ai u ndalua të dhuronte në klinikat e fertilitetit në Holland në vitin 2017 pasi u zbulua se ai kishte më shumë se 100 fëmijë. Por në vend që të ndalonte, ai vazhdoi të dhuronte sperm jashtë vendit dhe në internet. Një gjykat në Hag i ka thënë atij që të siguroj një listë të gjitha klinikave që kishte përdorur dhe t'i urdhëroj ato të shkatërojnë spermën e tij. Burri thuhet se ka mashtruar qindra gra, shkruan BBC. Udhëzimet klinike holandeze thonë se një dhurues nuk duhet të jetë baba më shumë se me 25 fëmijë në 12 familje, por gjykatësit thanë se burri kishte ndihmuar në riprodhim 550 deri në 600 fëmijë që kur filloi të dhuronte sperm në vitin 2007. Ai u dërgua në gjykat nga një fondacion që mbron të drejtat e fëmijëve të donatorëve edhe nga nëna e njëri prej fëmijëve që dyshohet se ka lindur nga sperma e tij. Çështja është se ky rjet fare fisnie me qindra gjysmë vlezër dhe gjysmë motra është shumë i madh, tha një zëdhënës si gjykatës. Mbi 100 nga fëmijët kanë lindur në klinika holandeze dhe të tjerë privatisht, por ai gjithashtu dhuroi në një klinik daneze e cila dërgoi spermën e tij në adresa në vende të ndryshme. Gjyqtarja Thera Hesseling tha se gjykata e ndalon të pandehurin që të dhuroj spermën e tij prindërve të rinj të mundshëm për pas nxjerrjes së këtij vendimi. Burri gjithashtu nuk lejohet të kontaktoj asnjë prind të mundshëm me dëshirën që ai të ishte i gatshëm të dhuronte sperm tu reklamoj shërbimet e tij prindërve të ardhshëm ose t'i bashkohet në një organizate që vendos kontakte midis prindërve të ardhshëm, tha gjykatësi. Dhuruesi dezinformoi qëllimisht prindrit e mundshëm për numrin e fëmijëve që ai kishte pasur tashmë në të kaluarën, tha gjykata e qarkut në Hag. Të gjithë këta prindër janë përballur tani me faktin se fëmijët në familjet e tyre janë pjesë e një rjeti të madh farefisnie me qindra gjysmë vlezër të cilët ata nuk i kanë zgjedhur, thuhet në deklaratë. Gjykata tha se ishte mjaft e besueshme që kjo të ketë pasoja negative psikosociale për fëmijët. Donatorëve të spermës u thuhet të kufizojnë numrin e herëve që ofrojnë shërbimet e tyre për të reduktuar mundësinë që vëllezërit dhe motrat mund të formojnë pa e ditur një çift dhe të kenë fëmijë së bashku. Holanda është goditur nga skandalet e fertilitetit në të kaluarën. Në vitin 2019, një mjek holandez i fertilitetit i akuzuar për përdorimin e spermës së tij për inseminimin e pacientëve, pa pëlqimin e tyre u konfirmua si baba i 49 fëmijëve.